Në seancën plenare të ditës së hënë, Parlamenti do të votojë për heqjen e imunitetit të ish-ministrit të Mbrojtjes Fatmir Mediu. Këshilli i imuniteteve është thirrur në orët e mbrëmjes nga kryeparlamentarja Topalli për të marrë në shqyrtim dokumentacionin shtesë dhe kërkuar vetëm një javë më parë, 4 volume të reja, të cilat prokuroria e përgjithshme i dërgoi pranë zyrave të kuvendit pas ditën e të martës. Televizioni Klan në mënyrë ekskluzive ka pamjet antarëve të këshillit gjatë kohës së futjes në mbledhje, e cila u zhvilluar me dyert të mbyllura në kryesin e kuvendit. Me njerë pas mbledhjes, Republikani Madhi ka thëmë për televizionin Klan se ndryshe nga era e parë, tani të gjithë antarët e këshillit duken më të kënaqur me dokumentacionin që prokuroria ka vendosur në dispozicion të tyre. Shpresoj të kënaqësim për punën korrekte tashmë në procesimin e dokumentacionit nga ana prokurorisë. Së dyti ne u morëm me shqyrtimin e këtij materiali. U mund të konfirmoj që nesër materialet e dy relatorëve janë të gatshme. Ka do të ketë një punë ndërmjet dy relatorëve për ta integruar mundësisht në një material të përbashkët. Dhe dita e hënë do të jetë dita e seancës plenare për imunitetin zot Mediu. Çfarë risi e kishte në të vërtetë dokumentacioni kësaj here? Unë ju them, ajo është pjesë analizës tashmë që ne do të japim dhe vlerësimet mbi bazën e detyrimit që kemi si antar të Këshillit Rregullor të Mandate. Veçanta e rëndësishme është fakti që për çka ne kemi kërkuar tashmë prokuroria e vuri tërësisht në dispozicion dhe materiale shtesë. Vota jon ka qenë dhe mbetet e deklaruar publikisht do të jetë për heqjen e imunitetit ose e thënë ndryshme për lejimin e fillimit të procedimit penal ndaj zotit Mediu. Mësohet se nga 4 volume të dërguara pas ditën e të martës nga prokuroria në zyrat e kuvendit, 3 prej tyre janë komunikata ditore mes ministrit të mbrojtjes dhe shtabit të përgjithshëm, ku jepet informacion mbi transportin e municioneve, të cilat dërgoheshin për demontim në Gërdec.